edhe mund t'i bëni skip, si doni. Si e pritën fëmijët tuaj të filloj lidhje? Nuk kemi as të parët, as të fundit. Pa diskutim, pa diskutim. Të gjitha marrëdhëniet dhe lidhjet të tilla, të dyta, të treta, nuk e di, përmbajnë vështirësitë e tyre. Kanë përkursin e tyre, duan kohën e tyre. S'u kemi fshehur gjë, s'u kemi mbajtur gjë. E kemi bërë gradualisht, normalisht. Duke pritur që t'na kuptojnë, duke i treguar se sa e rëndësishme është jeta jonë e secilit. Por mbi të gjitha sa të rëndësishëm janë ata më shumë se çdo gjë tjetër. Absolutisht. Dhe që kjo punë të vëjë mirë duhet mbi të gjitha që prindrit të ndihen mirë. Pa diskutim. Kështu që fëmijët. Mendoj që fëmijët na kanë marrë ashtu siç jemi. Na kanë kuptuar. Fantastike. Na kanë mbështetur. Si është puna? Si është puna? Domethënë po ndodhte një gjë e tillë në brezat përpara. As që do bëj fjalë. Edhe në brezat sot më? Ja, më thon se gjendos po ndryshon. Po ti shikon Aldo, mfal, ti shikon. Po ndryshon sot gjendos. Të bëj një pyetje unë ty, kështu retorike, ti shikon gjithë filmat dhe njerku ose njerka janë gjithmonë një personazhet më negative të mundshme që mund të ketë prodhuar kinematografia botërore. Dhe kjo është përtar, është çudi, është vërtet çudi. Edhe libra, për të punë. Po dhe librat patjetër. Po themi atë që shohin fëmijët, se mbase nuk janë në moshë për të lexuar këtë lloj zhanri. Është qartë, qartë, ajo vjen graduale, absolutisht po. Është një kulturë, është një mendësi, është një gjë që është. Nuk ka gjëra. Ne nuk e kemi pas shumë të lehtë, me thënë drejtën, por nuk kemi gënjur kurrë, ne nuk kemi fshehur kurrë. Por i kemi thënë jemi shok. Duke pas parasysh këtë. I kemi thënë në fillim jemi shok. Na kanë kryzuar. Pastaj avash avash. Down nga gruaja jo. E kam lexuar atë unë thon video zorta thoj apo e kam lexuar. Njerëz të vetmuar. Që gjendëm njëri tjetrin. Që ishim darë me kohë. Që ishim kishin mbaruar gjëra. Kjo është e vërteta e pastër. Kjo është ajo që ka rëndësi. Të bën. Po dhe sikur ti et ashtu, merruni më njerëz me gjërat tuaja. Eksakt. Është kaq e shkurtër jeta, është kaq e thjesht nga një anë. Dhe është e vështirë. Mua personalisht, domethënë, ose njerëzve që punojnë s'puna ime, sa u bëhet qefi kur një moment i tillë ndahet në programin e tyre, qoftë këtu, qoftë te Temi Rudina, qoftë Bjeta, qoftë s'ka rëndësi diku. Pra, po nga ana tjetër më vjen shumë inat, pse më valla bëhet lajm ti tjetri? U martu, domethënë, sa vendi vogël dhe çfarë lloj mentaliteti se në Facebook jemi mirë. Po po them ashtu na lepa lajme ti pastaj. Martesa ka ditë për ditë po. Kam përshtypjen që dhe në Amerikë njerëzit janë të interesuar për këto lloj gjërash. Bila janë më të interesuar biznesi. Për këto gjëra sesa për çdo lloj muhabeti tjetër. E reje ose plani që ekziston në mendjen e artistit në planet e afërt. Ma merr mendja. Kështu që është kthyer gjithçka në reality. Në reality. Edhe kjo formë që ti ke krijuar. Në farm një, ta dyron edhe vitet e punës, edhe ndryshimin që kërkohet her mas here. Është media tjetër gjë. Sidoqoftë, unë vërtet me zemër ju falenderoj dhe shpresoj shumë të më mbani në listën tuaj të friendsave. Absolutisht. Për çdo çoke, për çdo gjë, u vdes për to, i kam shumë qejf. Më thoni si qyshtek etj. Ti e di që un kam konsiderat lart jo vetëm për artin që ti bën dhe atë që krijon. E jetë art. Art aman, arti tu. Edhe si mik, edhe si mik. Dhe ajo mesazhi që un dua të përcjell sot në këtë kafe të këndshme mëngjesi këtu me ty është mos e vrisni mendje për asgjë. Bëni jetën tuaj, rëndësi ka. Po ti jeni të lumtur vet. Të jesh gjithë bota është e lumtur. Të jesh i lumtur se po e mëtuam ne lumturi, atë mund ta transmetojmë edhe t'ju japim edhe zemër njerëzve të tjerë që akoma nuk kanë bërë veprimet e tyre. Ja, por të kam qefeni dhe nuk, që vetëm këndon. Gent, ti ke lutë me ekipin, e? Me disa ekipe. Me Tiranë kam lutë kërësisht për gjatë. Këtë kampion? Kam dalë. A, e ba mirë, shqyre. Pa në jeni barazim. Ja, 4 po jërë. Jeni barazim. Edhe në jetë në kemi kampione. Shqyre. Një kampion bashkë. Ja, me një kënë kampione ju përqel dhe ju falenderoj shumë. Për kafe më keni të shtunave, po të doni. Mbaroj. Ula. Ula, o kry. Do na e pagushti se ta sollëm ne këtë. Thank you. Te kush është nga Gjirokastas po merret vesh. Mirë. Hajde. Thank you.